një partiak, dy partiak, shtat partiak, ket partiak. Da, e është çështje principi. Dhe tjetra, si princip, demokracia në Shqipëri nuk e kanë dëmtu partitë e vogla. E kanë dëmtu partitë mëdha kur kanë dashur të përdorin partitë e vogla sipas interesave të tyre. Që në dushkun e Fatos Nanos, që donte bëjë president. Sepse un po t'i jap dhe një shembull. Shqipëria vitit 97 ka dalë nga kriza më e tmerrshme dhe më e fortë që ka pasur ndonjëherë, apo jo? Po. Fatos Nano fitoi 97-ën me mbi 2/3 parlamentin, apo jo? Po. Dhe mund të bënte edhe vetëm qeverinë. Por vuri Skënder Gjinushin, kryetar kuvendit, Neri Tancekën, ministër të brendshëm, Milo ministër të jashtëm. Milo ministër të jashtëm, vuri Recep Medanin president që nuk kishte si thosh një prurje militanteske etj. Po. Pra, dhe ka qenë një qeveri tolerant. Imamin ministri. Ka qenë një qeveri që respektoi gjithë sensibilitetet, edhe qeverinë që kishte kundërshtar. Pra, do të them që kur është vullneti për të qeverisur dhe jo për të vjedhur, unë mendoj që partitë e vogla duan. Kur është qëllimi që të vjedhim dhe jo të qeverisim shqiptarët, atëherë dikush na bezdit do të kemi. Vetëm se kjo është e dyanshme, se po të nxjerr sinkronet. Të them për shembull Meta se çfarë thot. Ore, thot që qeveria këto 2 vjet ka dështuar dhe thot ditën që Rama e sulmon. Ne dim se çfarë përfaqëson edhe Ilir Meta dhe LSI-a. Po un po them një gjë, Edi Rama e dinte kur bëri qeverim atë. Se Henri Batoni kush ka qenë do të thoshin duhet ta bëj patjetër se ta bëj Shqipërinë me qeveri, s'mund ta lëm kështu, ta të bashkojnë dy bashk që të heqim Sali Berishën, që të ketë ndryshim. Por momenti se ka thënë këtë. Nga thënë kundërtën. Po, ka thënë të kundërtën. Fjala vjen me që të kisha përballë. Pra Edi Rama ai dinte me këtë bëri koalicion fezi. Po. Po mimo ne s'mund të kërkojmë nga politikanët ton edhe nga Berisha në atë kohë, 2011 kur ndodhi skandali i Ilir Metës, 2010 kur ishte. Apo dhe më vonë kur qenë kriza presidenciale. Pse nuk shkojnë si të parakoshëm? Unë nuk punoj dot me këtë gjë. E tha. Ky më ka bllokuar të shkojmë zgjedhje, po këta e mbajnë, e përdorin dhe në fund thonë shiko se ky na prishi punë. Kjo është pak dhe kjo që po ndodh çuditshme se dhe me po. Jemi duke lënë sekondë. Vetëm një sekondë. Pse Edi Rama dhe Lulzim Basha sulmojnë Ilir Metën? Pse Edi Rama dhe Lulzim Basha